Nga jeta, Sadri? O, të nga jeta ty, mjeshtër. Ka ja pas këm mësy kështu? Dhe në hanë kësmet. Kam me folë për do punë me Xhaferin, diçka. Ani, ani. Veç mirë. Veç qysh mu go mue, ati ka Xhafer që këshën pëshel do punë. Ishalla mund me dhone xhevap. Atina nuk ja përzin kërkush punë. Ai ka përzi vetë. Nuk ka sen më taksirat se kur ja pëshel punë të vetit. Nuk më një qetë kur mund të rezi. Me sa mora vesh, edhe te stanica ju kishin hileti atje. Nuk po mushin me do kulaqin bashkë. Ka qillu s'kem lia e amë lo mjeshtër. Ishalla i ha dreqi e cu po bonër me veti. Amin ishalla. E Mehmetin e ke po? Jo, vallahi se kum po më ti. Po të met me shku në malaj, të ka qakt, e me fol me Ramizin për punë që ti farë Beqirit. Se bash dreqin fijes po më i kemi rati. A për shemër o Sadre? Shpesh mënohet njeri me bo mirë, edhe bo punë në llugë. Qashtu është, po Zoti drejtin nuk e hup kur. Mjeshtër, edhe ti, po më dukesh që nuk je bash mirë. Jo, Sadri, nuk jam mirë. Pa e morë vesh se kush jam mësoj atë parullën, që i kena ditë veç me atë shoqin e javashkive. Besa, mëre mjeshtër, bëllë shumë koha si që punojnë për ta e që qojnë ujnë në mullit hasmit. Duhet me i gjetë, Sadri. Duhet me i gjetë e me i hik qafe. Për ndryshe nuk mundë me i qelë sytë kurrë, e as me ecë përpara. Qashtu është, janë shumë më mjeshtër. Si fara e hithav, sa i hjek do, shtohen tjertë. Po ishalla Zotin në nimon.